Libreria Ulqinit në bashkëpunim me gjimnazin e përgjithshëm Vllazërim Bashkim ditën e 9 orën 11 mbajte një takim të hapur me nxënësit e gjimnazit, ku i ftuar ishte shkrimtari dhe analisti i mirënjohur nga Maqedonia e Veriut, zotri Kim Mehmeti. Mbi temën arsimi dhe sfidat e të rinjve sot, Mehmeti u përgjigj në pyetjet e nxënësve, duke vënë një theksë në problemet që nxënësit hasin ditëve të sotme. Mendoj gjithmonë është kënaqësi për mua kur komunikon me të rinjtë, sepse ajo është e armja jonë. Ato janë ata të cilët ne shqiptarët pretendojmë se ndoshta një ditë do të fillojnë edhe të lexojnë veprat tona. Ato janë ajo mbamendja e të sotmes që duhet ta përcjell nesër, sepse ju mos harroni për shembull sipas kanunit lek dukagjinit kur janë nda edhe vllaznia, kur kanë vu kufi të ri, ato kanë insistuar që të ketë sa më shumë të ri, sa më shumë fëmijë rreth tyre, që ta mbajnë mend ku është kufini. Kështu që edhe këto fëmijë duhet ta mbajnë mend se është ku është kufiri mes gjeneratave si e imja me të tyren, se çfarë është ajo, si mendojmë ne, si mendojnë atë. Dhe thjesht është shkëmbim i lezetshëm mendimesh. Cila ishte tema sot që preket dhe sa ishin këto fëmit përfshirë në këtë biset? Si, mu më abiti kanëshëm, shumë më mrekulloj kanëshëm ajo që këta të rian ende ledzojnë, ende interesojnë për temat të këtila. Temat të cilat ne ndë njerë edhe pa drejtësisht mendojmë se ata nuk interesojnë, se ata interesojnë vetëm për spektakle, që ata nuk kanë nevoj. Nuk është ashtu, ne duhet të thjesht e Shqip duhet të kuptojmë se këto të ri blejnë atë që u ofron tregu, edhe ne duhet në treg të ofrojmë edhe gjëra që kanë të bëjnë me artin, që kanë të bëjnë me krijimtarinë letrare, që kanë të bëjnë me sfera ndryshe, jo vetëm të zamë me këngëtar. E ne i kemi lanë krejtësisht anësh, gjithë të tjerët i kemi lanë që të jetojnë vetëm me këngëtar, vetëm me spektakle, e mandej habitemi themi, po pse nuk lexojmë, po ku ja u kemi, ku ka librin, ku ka librari në për në Ulqin, për shembull, ku ka librari në për qytetet tona shqiptare. E ne vetëm kemi një arsyetim, që nuk lexojnë, njerëzit nuk blejnë, po në treg nuk ekziston ai mall, nuk ekziston fare, ne habitemi, pse ato nuk e blejnë, s'mund ta blesh atë që nuk ekziston. Ky organizim u realizuan nga Libreria Ulqini në bashkëpunim me Këshillin Kombëtar të Shqiptarëve në Maltezi, ku gjatë ditës së hënë kishin aktivitete të njëpasnjëshme me publicistin e mirënjohur theksoi Bledar Doda, drejtor i librarisë. Ky organizim është bërë nga Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve në bashkëpunim edhe me Librarinë Ulqini. Kemi marrë një iniciativë që çdo personalitet që kemi dëshirë t'i vendosim këtu, t'i ftojmë dhe t'i marrim nga ato takime të hapura, ta bëjmë që të vinë edhe të takohen me nxënësit, duke parë rëndësinë e madhe e cila është ajo thyerja që duhet bëhet midis ftoftësisë që është krijuar midis intelektualëve shqiptarë në të gjithë trojet tona dhe pjesës ku jemi këtu në Ulqin. Ky ka qenë qëllimi ynë kryesor. Si e kanë pritur nxënësit? Me të shohim e kanë pritur shumë mirë, pjesëmarrja ka qenë shumë e kënaqshme, bile kanë qenë shumë të gëzuar. Personaliteti si Kimi do të rrallë vjen do në këtë aspekt edhe tek shkolla, edhe normalisht jemi shumë të gëzuar për këtë aspekt. E kemi zgjedhur si këshill dhe si librari jemi dakordsuar që do të bëhet rreth arsimit, sepse duke parë dhe si kohët e fundit ka një degradim të arsimit dhe ka një çoroditje të saj, e kemi marrë përsipër që të trajtojmë këtë temë, do trajtohet edhe sonte tek Libraria Ulqini. Kjo temë rreth arsimit, sfidave të rinjve dhe çdo gjë tjetër që ka lidhje me këtë. Për krajen e aktivitetet të tilla, jep gjithmonë edhe drejtoresha shkollës Vllazërim Bashkim, Ardita Koka Kuvaçi, ku tha se kjo letrare u prit me interes edhe nga nxënësit. Aktiviteti sotëm ishte mjaft i rëndësishëm për shkollën tonë, pasi nxënësit, po edhe ne mësimdhënësit, patëm rast të njoftojmë shkrimtarin e mirënjoftur, analistin, studiuesin Kim Mehmeti. Ishte që nga momenti i parë që morën vesh për vizitin e ti, ishte një moment që zgjoj interesim të madh në mesin ton, me që rast duhet të falenderojmë Këshillin Nacional të Shqiptarve dhe Libreria Ulqini me drejtorin Bledar Dedën, cilët të mundësuan takimin me profesorin. Një takim mjafti për zemërt, ku profesori dha këshilla dha porosi në nxënësve, por dhe nga nxënësit pat komente, pat pyetje dhe besoj se shkoj në frymën e duhur. Cila ishte paka shumë ajo që preken një temë?
por rëndësia arsimit dhe sfidat ndoshta me cilët ballafaqohet arsimi i sotëm që nuk janë të pakta fatkesisht, por që besoj se me mesazhet e dhëna në këtë takim ndryshe do të reflektojnë nxënësit mbi atë se çfarë do të kërkojnë nga ne mësim dhënësit dhe çfarë do të mundohet gjatë rrugës së tyre të arsimit që të përfitojnë nga mësim dhënja. Një përshkrim të tij mbi rëndësinë e aktivitetit dha dhe profesori gjuhës shqipe Islam Hoti, ku ceku edhe problematikat të cilat i preken pak a shumë gjatë kësaj bisede dhe tha sa aktivitetet e tilla shpresojnë të mbajnë edhe në vazhdim për të vetëdijsuar sado pak gjeneratat e reja. Shkollën tonë, themi realisht, nuk janë të shpesh mësafir të këti kalibri, si kjo i sot me Kim Mehmedi. Shumë e domozdoshme, sepse shkolla duhet kënë hapjet mendimit, shohin e mendime të qujmë edhe akademike, edhe që të lërsohet o që të shijet, po realisht të ketë hapit dukjes mendimit me diçka që është më e madhe se jonia. Cila ishte tema e shqelluar ditën e sotme dhe si e priten edhe nxënësit? Mendoj se tema ka qenë pikërisht për nxënësit, realisht sfidat e sotme që kanë të rinjtë përballë jetës, po edhe përballë arsimit, ku mendoj se i ftuari pat një elaborim shumë të mirë. Mbi gjendjen aktuale që kemi ne sot në përgjithësi, në gjitha ato që i mështrirjet ku janë shqiptarët, po edhe më larg, edhe në sferën ballkanike, se si është situata reale në teren. Mundësitë sot me që jepen për të rinjt, po edhe mundësitë përmirësimit të asaj që quhet shkollimi përballë jetës. Cilat janë disa prej problematikave të përmendura që gjenden edhe në këtë shkollë? Po unë mendoj që përgjithsisht problemet ballkanike dhe ballkaniko-shqiptare janë të njëjta. Që do të thotë, ndoshta ta quajmë mungesa e vizionit të rinjve karshi arsimit mirëfillt. Kjo është çështja e parë. Kthehemi pak tek aktivitetet. Do të jenë më shpeshta në të ardhmen dhe si e planifikoni këtë gjë? Po ne shpresojmë që në të ardhmen të kemi të ftuar këtij, ndoshta jep këtij niveli, po njerëz të shquar, edhe të letrave, po edhe të arsimit, po edhe të kulturës në përgjithësi. E vetmja mundësi, po edhe qëllimi jonë është që të japim diçka më ndryshe, diçka më të bukur dhe diçka që mësohet për asaj, për neve, për brezat që vijnë, po edhe për ata të cilët ta quajmë janë vazhdueshmëri e jetës në përgjithësi.